Përshëndetje, mirëmbrëma. Jemi sonte me rapsodet e njohur nga Komuna e Klinës, pra e kemi mësuesin edhe rapsodin e njohur Ramadan Berishën, ashtu e Gjavit Magjarën nga fshati Gremnik, edhe Abaz Gashin nga fshati Sverk, pra që për Ramadanin veç harru me tregu fshatin Dush, që ruina mirë së ardhje, mirë së erdh. Sonte faleminderit shumë, ju falenderojmë edhe për kohën që keni gjetë sonte të jeni me ne në emisionin Klina Info, që tani po transmetohet edhe në televizionin Klinet. Që në sonte këta do t'i mundujmë edhe pak me naknu disa konga shtu që është din ta mas miri, edhe që është kanë dëshirë të na iknujnë si mas ranit edhe mas adetit edhe zakunit. Pasi që në sonte kemi edhe festën e pavarësisë Kosovës, pra 17 shkurtin dëna me festu pak ma heret, po që ashtu e kemi edhe ranet, edhe nuk ka lidhje festat dhe mu festu ma heret, nuk prish pun dishka, mërën si ju mos mu festu ma vonë. Pra, si e ndjeni vetën ju, si qytetarë që mas shumë vuajtjeve të këti publi e ti shteti, Kosova tani është e lirë, flëman lërshëm, festën pavarësin, ashtu që shiko hije edhe që shdojt me kanë mas mirëti. Së pari përshëndetje për ju, përshëndetje për emisionin tuaj dhe në vigjilje të 12 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, sigurisht se çdo shqiptar me siguri që do ta ndjen veten mirë për këtë liri të cilën ne gëzojmë sot, duke pasur parasysh përvojat dhe sakrificat që i patëm në të kaluarën nga regjimi serb dhe me siguri tani edhe pse ndoshta një pavarësi juaj që lumtur sa ne kemi dëshirën të gëzojmë të gjitha të drejtat, mirë po prapse prap domosdo që jemi të lumtur edhe me këtë që kemi deri më sot. Dhe urojmë që këtë pavarësi tonë ta zhvillojmë, ta çojmë përpara dhe të kemi një pavarësi të plotë, pra që të gëzojmë të gjitha të drejtat barabar me të gjitha shtetet e tjera. Faleminderit shumë. Sa është e vështirë që të ndohet muzika folklorike edhe truhet që në ditët e sotme që masive që dim se është edhe kanë hi shumë rrymat muzikës, domosdo muzika të ndryshme kemi, sa është e vështirë që sot të ruhet dhe të gënduhet folklor. E vështirë nuk është hiç, se të ruhet, se folklori është të zhvillu më të modhe. Mirë po, për fatë keshë në përdorës më dhe hendjet e ndryshme, folklori pa karo. Se kështu në përshëqëri, kur të artistike, edhe neja, kështu që folklori është të zhvillu më të modhe. Dhe ruhet edhe sëtë. Gjithë dim që historinë e mbrojti dhe e rojti në mënyrën më të mirë, pra edhe folklori i pasër që edhe është muzikë tipike burimore e juna. Qëfar kini me në thonë ju për këtë dhe më thonë se në krejt e dim që në vitet e më eshme o konë shumë e fështirë që edhe me rojti historinë apo më shkru dishka për historinë në mënyrën reale, pasi që veç e dim që e kemi pasë edhe Sundusin, i kemi pasë barbarët sërbë që s'kemi guxu dhe më shprej ashtu që shkemi dasht, kështu që përmes muzikës dhe mëhon të muzikës folklorike kemi arrit që të ruem traditën, historinë e ngjarjet e mëhershme si popull shqiptar. Sigur që muzika rrjedh nga kohëna shumë të lashta dhe kemi pas vujtje dhe pripeti shumë të mëdha, mirë po populli shqiptar me këngën e tij, me folklorin e tij burimor, ka arrit që të ruaj figurat më eminente të popullit të vet, të ruaj historinë përmes këngës, edhe pse ndoshta në kushte shumë të vështira, ndoshta në rrethona shumë të vështira, por prapse prap gjithnjë populli shqiptar ka krijuar këngë për heronjtë e tij, për luftat e shqiptarëve të ndryshme që janë zhvilluar të shqiptarëve dhe gjithsesi e ka ruajt atë bardhomen e popullit shqiptar dhe kulturën dhe traditën dhe historinë e popullit shqiptar. E tani e kemi edhe një pyetje tjetër shumë interesante me na tregu se qysh e kanë prit dhe qysh o kanë zhvillimi folklorit apo qysh është ndëgjohu para luftë e folklori edhe qysh e presin tani folklorin dhe qysh pritet të krenia në ditët e sot me pra muzika folklorike. So e përket para luftë folklori kanë ndëgjohu shumë të populli edhe rinia kanë ndëgjohu shumë. Këto është dalimi që së drejnia nuk e ndëgjën shumë, po edhe populli në përdojës më dhe hëngjët e ndryshme shumë pak e përdojë folklorin. Folklori kultivuat edhe së dhe kësaj dite, me të mon dhe bile, vetëm që në përdojës më dhe hëngjët nuk përshë që po përdojës shumë.
Mirë pasi që kanë edhe ndryshëm edhe dasmat me sistemin e para luftës edhe me sistemin e mas luftës, kjo që edhe ka ndiku shumë që tjetë pak me e neglizhore, pak me lëna anash, nështë edhe muzika folklorike, po me nëjtë dasmat dhe enë që të ndryshme familjare. Pra, si që dim se dasmat para luftë kanë qenë me një sistem krejt tjetër, ndërse që sot janë krejt me një sistem tjetër, ashtu si bëhet organizimi dhe si janë dhe si zhvilluan dasmat, se do të na flas pak edhe mësuesi që e kemi edhe mësues të gjuhës dhe letërsi shqipe i nderuar Ramadan Berisha. Unë në jetën time, përderisa kam filluar të shkoj në përdorsen, sepse nuk e kam as traditë familjare, as nuk e kam profesion, por duke pas shokë të mirë, shokë që e kanë dashur muzikën, edhe vetë kam dashur muzikën edhe jam marr bukur shumë vite prej vitit 80 që me shokë të nga sferë kërgashit e kam marrë muzikin edhe e du muzikin edhe kam shku në për darsëmë mirë, po t'i krasen darsëmët e kaluron me darsëmët e sot nuk ka ndryshime shumë të mëdha. Sigurisht që darsëmët në të kaluron kanë qenë shumë të tradicionale, mirë po gëzimi, hareja, vullneti dhe të gjitha të mirët kanë qenë sepse organizimet kanë qenë më të thjeshta, jo si kur sot, mirë po kanë qenë të bukra, jenë majtë në oda, kanë fol njerëz fjalë të ndryshme, kanë folë mahina të ndryshme, kanë pas lojna të ndryshme, se jo vetëm folklori, po ka pas shumë gjanët e tjera, të cilat e kanë bërë darsmën shumë më dështore. E një që është më rëndësishme, në përdarsma njërës kërën fëtuhen, edhe janë njohë me njëri tjetërn, kanë bisedu me njëri tjetërn, dhe kanë qenë darsma 2 ditëshe, 3 ditëshe, dhe kanë ardhë duke reduktu ato pasaj mirë, po tashmë në kornët e sonën, e kanë marrë një epitet krejt tjetër, kanë marrë një ndryshim krejt tjetër ku vetëm muzika dhe njerëz shkojnë në darsën vetëm për sa për të ngrënë dhe për të pirë dhe për të vallëzuar, sa nuk kanë ato tradita, ato fjalë të mosme, ato histori të mosme që janë i kanë harruar të përdorsmat tona me këngët tona, me humorët tona, ato sot nuk ekzistojnë pothuajse fare. A mund të ketë ndikim edhe pse tani kemi edhe rrjetet sociale që janë shumë të përhapura në mjedisin të në gjithë edhim se sa kanë ndikim ato tek rinia të mosha eri, a mund të ndikojnë edhe ato tek edhe tek organizimit e dasma si që ndikojnë në shumë gjama tjera? Me qenë se unë jam edhe arsimtar i gjuhës shqipe, kam lexu shumë edhe kam profesion e tillë që e kam studiu dhe letërsin popullore, duke lexu letërsin popullore, sigurisht që nga e kaluara, kur njerëz nuk kanë ditë ndoshta atë shkrimë se lexim edhe na kanë rrujt historinë tonë, na kanë rrujt kombit tonë, na kanë rrujt traditat tona, na kanë rrujt zakonet tona, që ne jemi mburë me ato traditat të cilët i kemi pasë deri sot, po sot tash me zhvillimin e teknologjisë, po ndikojnë ato. Unë e du këngën shqipe, e du jo vetëm folklore, po çdo këngë shqipe e cila është e bukur, e cila interpretohet bukur, i ka tekstet e bukur, sigurisht që i duhet. Çdo zhanër të muzikës e ka i ka të etapën e vetë ose gjeneratën e vetë të cilën e duan pak më shumë. Unë nuk jam kundër atyre etapave, nuk jam atyre gjeneratave, atyre zhanërve muzikore, po sigurisht që unë pse dua folklore, nuk do të them se të gjithë duhet ta duan folklore. Mirë po, dashmat tona, edhe muzika jonë e ka marrë sot një epitet krejt tjetër, saqë po më duket se më tepër po marrin kulturat e huaja, kultura jo tona tradicionale. Kështu që mendoj se sigurisht edhe të rinë ndoshta ata janë më të gëzueshëm, por ne gjeneratat tona që tash unë në vitet e 60-ta për ne është pak më vështirë të adaptohemi në ditët e sotme. Është vërtet. Pra siç e dim që edhe kemi ndëgjuar gjithë se muzika është edhe trashëgueshme pra nga brezat familjar, nga kush dhe kur jeni marrë ju pra me muzikën folklorike. Nga kush e keni të trasheguar dhe deri në cilën gjenerat vijan? Folklorin e trasheguojmë nga gjyshi. Pastaj për gjyshi të hoxha, unë dhe më thonë gjenerata tretë. Shqipe, sa është e vështirë që ju të jeni në të njëjtën kohë në dy profesione apo i dalleni dhe i klasifikoni njën si profesion e njënën si hobi? Cilën kështë mujtë me dalu me vequ si hobi dhe cilin si profesion, masi që veqeni me të dyat në të njëjtën kohë? Unë profesion e është arsimtar i gjuhës shqipe, pavarësisht që kam kry fakultet, po më punoj në arsim në shkollën e mesme të ultë në Mendorakun e Sverk, dhe profesion e primar është punë arsimtarit. Sigurisht që unë e du muziken, e kam dasht, për shkak të rrethit unë i tregova edhe pak më herët se nuk e kam trashëgimi, nuk e kam as profesion, e kam ndarë muzikën gjithmonë, mirë po, rrethi shoqëror më ka mësuar që unë sot të mirëm me muzikë, sa do pak me ato mundësitë mia që i kam të shprehem atë, mirë po, gjithsesi, primare për mua është gjithmonë çështja ndaj arsimit.
Kurse puna e folklorit, puna e muzikës e kam si hobi ose e, si punë të dy që mirën nga njerë dhe në ta. Po, shumë mirë. E, a keni me nga tregu ndë një histori, ndë një vaki që juve pasi që veç që jeni në profesionin e folklorit, dhe mund që keni morë me muzikën folklorike që jenë nga kuet me të hershme, dhe thot që jenë nga vitit e të dhejta, pra sigurisht që keni vaki e ndodhi, masi që veç para luftë ka qenë edhe udhëtimi, më shumë më i vështirë, e do të thonë edhe jeta më pak e zhvillohme normalisht që ato gjëra edhe ndodhin. A keni diçka më na tregu për neve edhe për ata që na shikojnë dhe na përcjellin, do ne vaki diçka që të bën edhe pak më kesh e më ndihmi. Po sigurisht, sikur edhe shumë këngëtar të tjerë, me siguri që njerëz gjatë udhëtimeve tona po edhe gjatë në për të gjitha ato vende ku kemi shku, është e pa mundur për të ndodhë në një rast në të cilën të bani dhe të qeshën, sepse edhe mahia, edhe fjallë tona, edhe humori që është përdojrë në ato kuona, po edhe dhe në mesat, sigurisht që më tje pra është përdojrë që njerës të jarktojnë pra për të qeshën për dishka. Edhe ne kemi rujt me nostalgji shumë aso rastet të cilat në ka ndodhë, ndështa e për ne jenë pak që shrakën nga njerën në të dhimshë, kur i të regojnë, po sigurisht që kur të bojnë ato me qeshë, jenë të mira për njerëzit kur i dëgjojnë ato. Unë do të tregoj një rast. Hapat e parë që i ka marrë me kolegët e mi, sigurisht se unë Zë Gashin e kom pasë shok klase, jemi shëshru me ta Bukurerë dhe me ta kom fillu ma dhe një qike djallit Agjës ka fillu të këndoj. Unë kom shku vetëm si për cilë zisar në mirë, po pasaj jem su mira instrumenteve, kom fillu muzikin ma dhe kom këndu bashkë me Zekin, me Rahimin e me vlazrit e Rahimit e me shumë këngëtar tjerë si Galimet Masori, me Vaz Gashin, Gjavit Vazorin, me shumë këngëtar tjerë, ndoshta në vjekësë në njënë smuj, nuk mundë me përmend të gjithë, po dësi kemi pas të shpeshe ndodhi të ndryshme të cilat edhe sëtë kur i kujtojmë ato në bëjnë të qeshin. Une me disa shokë kam pas rast njëherë të shkoj edhe me dy shokë të tjerë, njëri nga Senovse dhe tjetëri nga Shati Koznik, kemi shku në përdarës më mirë, po edhe unë kam pas një të metë për para se kur kam shku në darës më në beqenë se kam traditë edhe nuk e kam profesion, kur kam fillu të këndaj jam i bardhë kështu nga fizën e mija dhe jam skuq nga pak kur e kam fillu këngës. Shpesh herë një shok i imi zeka dhe kish më nërë rrime se Ramadani po skuqjet bukur shumë edhe të tjertë për morin veshë i po vje morë me këndu. Sigurisht se kur se ki profesion edhe të njëtë në rast e kem pas një shok të imi nga Kozniki, ishëm me një darsëm në fshatin den atje, edhe duke kënduar na, u nalë rrima. Tash na ka këndojshëm, aji nuk i një ke zoni fort. Por kur u nalë rrima në atë moment, aji e shoj zonin. Edhe po pisket në mleket e dyve neve, në smushim e mujtë aton se e zoni shumë fort. Edhe mas një 10 minuta, kur e ndezë një dritë edhe erë, aji u nalë. Njoni një plak ishtë atje në balë të gjokë, të tha ku me të bërë qaj, tha ku shkoj qaj që e po këndaj me të morë, a ju s'ku që tha ua dul jashtë, të se vishër në ndimoj pak. Mirë po këto gjonë, më duhe në kanë herë. Po që në ditë të sëtë me kërëj, këta një bojnë me qeshë dhe mundi mirë. Unë e falenderoj që ishit pjesë e misionit tonë, besoj që keni kalu mirë dhe jeni një mirë, sonë të meneve, a keni edhe dishka me shtu për fund për gjitha ta që në përcilë dhe në shëshme. Tash, në do të tregoj edhe një ngjarje që në ka ndodhë, në një darsëm, bashkë me shokun Abazin edhe Gjavitin, e kishëm edhe një mermonik së bashku me ne, edhe fillum në krym një rënkank, po pastaj zakonisht ne bëjmë bisedë edhe me të tjerët që janë prezent atje. Mirë, po në atë darsëm kishën qëllu edhe disa, po një dy xhallarë edhe një haxhi aty, edhe të cilët unë njisha. Edhe duke prezentuar me të, duke biseduar në mes veti, unë po e thyrshna ato në emër, po haxhi Gjavit, sepse ai kishte emrin Gjavit dhe ishte shku haxhi. Mirë, po shoku im Abazi duke dëgjuar ato, sigurisht se nuk e kuptoi për një herë dhe me qenë se ne shoku i ynë ishte Gjavit, tha qysh e ka emni qaj, tha shë Gjavit e ka emni, tha, ja kur një jetës pas në një edhe haqji dhe Gjavit, po për ndodhë këdhe kjo. Aj, unë thash, po shka korencia, e ka shku e ka kry mësirë dhe, u a thënë, po njës në pishtit i Gjavitit e më, tha që s'ka mundësi, tha me posa dhe haqji dhe Gjavit. Ta shë do të tregoj edhe një tjetër, që më përketa e mu bashkë, me shokun tim Rahimin, pasi e kry një darësëm shkum në Malisheva tje të disat njëfshëm të rrim pak atje. Dhe atër ka qenë paraluft e ka qenë bukurëve shtirë të gjindet drivatet e naftit, edhe kjeri kishtë e rogatit të e në rezervë. Dhe danë të përshkojmë, dhe atër rruga për Vlaqev ka qenë ende pashtru në si duhet, dhe po përshkojmë të rëpse edhe puna policisë e kësëtate e shtirë, dhe ka shkojmë të morëm diku naftë. Aqë se nuk ka problem, të rjakë, thash është një inë aty, thash edhe morëm pak naftë aty.
Nuk ka problem. Edhe sigurisht në atëherë kemi përdorur edhe alkoolin, bukur shumë kemi pi bukur shumë, edhe kur jemi zgju prej atij vendi te ty shku rrugës u nalëm në fshatin e Tërjat. Edhe tash unë po e thirrë se ishte bukur vonë ka një orat natës me thirr pronarin me na çel atë inën me na dhan naftë. Edhe unë shkoj te dera thirrë atë pronarin atje. Kur erë pronari atje tha Pitot Rahimi tha që kja firmë që të që shkruun, tha Dani. Tha firma Dani, po, tha më më falë, tha se s'moj me morë naftë. Unë i pithon Rahim, po morëm naftë, se nuk kena, nuk e dimë. Më revëlloj, shalla në lenë madhë, madhë, se mëse pas ka firme në Dani, dha që shma ka prunë shpirët në fytë që këtë Dani, tha nuk marë bre naftë, edhe jena njësë ashtë të përfatë që në prunit, dhe në shpivit, këna mujtë me metë malë. E këtu në ka herë në ndodhe, në ka ndodhe edhe shumë të tjera, po mos të proj pak ma shumë, kështu që faleminderit. E tani do t'i ndëgjojmë edhe disa këngë të kënduara nga mysafirët që i kemi sonde në misionin tonë për juve. I ndjekim pra së bashko. Very
gashi gala pikde me pronar zotri fazli gashin që vepron në Gjermani. Market Leoni me pronar Mustaf Gashin. Firma Morina Ensal që vepron në Zvicër. Kjo është ajo që kishim përgatitur me këta rapset cilët edhe na kanë kënaqur sonte zemrat me këngët e tyre të mrekullueshme. Ne i falenderojmë edhe një herë shumë që ishin pjesë e emisionit tonë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë.